Dhe jemi në përsëri në një mbledhje të komisionit hetimor për shërbimet publike, pra koncesionet e sterilizimit dhe të check-upit. Ja të presim çik edhe mediat. Mirëmëngjes. Sot jemi në këtë mbledhje të komisionit për shërbimet publike të sterilizimit dhe të check-upit, pra komisionit hetimor. Është një mbledhje ashtu sikur se tre herët e fundit e thirrur nga 1/4 e deputetëve të majorancës në bazë të nenit 32.2 e kushtetutës. Pavarësisht se mbledhjet duhet kenë një afat kohor për të thirrur 48 orë për t'i lënë në palës tjetër përgatitjet, siç e shikoni, opozita i është përgjigjur kërkesave urgjente të majorancës për vijimin e punës së komisionit. Unë para se të vijoj procedura kisha diçka për procedurë. Dua t'ju them që në fakt është një gabim i madh të mendosh që mund të bësh marrëveshje me këta që janë këtu. Pra është thjesht një iluzion. Ashtu sikur se edhe drejtuesi tyre Edi Rama nuk din ç'është fjala, sepse nuk e njohin atë, nuk kanë besë, nuk e respektojnë atë. Nuk njohin ligj e shkelin atë, nuk njohin kushtetut e kanë grisur kushtetutën. Çdo mbledhje e këti komisioni në sesionin e ri, ka qenë në shkelje të ligjit për edhe të ligjit që kanë ndryshuar vetë, në mënyrë të njëanshme, ka qenë në shkelje të ligjit për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore, ka qenë në shkelje të kushtetutës, ka qenë në shkelje të shumë pikave të rregullores. Imagjinoni dot që nuk ka asnjë mbledhje, shkoni shifeni agjendën e ditës sotme, nuk ka asnjë mbledhje tjetër sot. Po kanë vendosur që drejtuesit ja heqin edhe të vetmen kompetencë, pra ta hapi, ta drejtoj, ta mbylli dhe e vënë te kjo salla që krijohet një kaos i madh, nuk e kontrollon dot marrjen e fjalës kryetari, ndërkohë që salla tjetër përballë ku janë zhvilluar të gjitha mbledhjet e komisioneve hetimore në historinë 33 vjeçare të këtij parlamenti, është bosh. Pra sekretari i përgjithshëm ka vendosur që gjithë administratën ta vënë në shërbim të majorancës. Nuk ekziston as rregullore, nuk ekziston as procedurë për sekretarin e përgjithshëm që i ka të kaluar kompetencat e tij bashkë me administratën e kuvendit. Shkoni pak shifeni salon ku janë zhvilluar gjitha mbledhjet e komisioneve hetimore, po e sjellin këtu që edhe kompetencën e vetme të drejtimit të fjalës, të dhënies së fjalës, t'ia heqin kryetarit. I kanë të gjitha, kanë qeverinë, kanë qeverisjen qendrore, kanë parlamentin, kanë majorancën, kanë votat, kanë ministri të drejtësisë apo të padrejtësisë, kanë krijuar komisione antikorrupsion, kanë drejtori antikorrupsione në qeveri, kanë koordinator antikorrupsione, nuk ju mjaftone, duan edhe këtë komision hetimar. E kanë rëmbyer, e keni vënëre, e kanë rëmbyer komisionin hetimar. Çdo gjë tashmë nuk bëhet me dakordsi. Kanë rëmbyer rendin e ditës, kanë rëmbyer agendën, kanë rëmbyer listën e dëshmitarve, tashmë e opozitës i kanë vënë në një kryq të madh. A keni parë ju në historinë e komisioneve hetimore që të mos jenë deputetët e opozitës, ata që kanë kërkuar, ja shifeni sa kemi mbetur. Pse? Sepse i kanë përjashtuar. Kanë përjashtuar me një firmë, kanë hequr mandatin praktikisht në mënyrë të përkohshme.
24 deputetëve, 5 prej të cilëve mungojnë sot këtu. Por si mundet 5 deputetë që janë kërkues të mungojnë në një komision që e kanë kërkuar këto 5 deputetët? A mund të ketë vijushmëri normale të një komisioni hetimor? Në mungesë të deputetëve që kanë kërkuar komisionin hetimor? Po si ju mendoni që këta deputetë të qeverisë dhe të Ramës, që mbrojnë koncesionet e qeverisë dhe të Ramës, mund të hetojnë koncesionet abuzive të qeverisë dhe të Ramës, por nuk ndodhë, është karagjozllëk. Është turp i madh kjo që po bëni. Pra nuk ju mjafton gjithë qeveria, nuk ju mjafton çdo pushtet që keni, po dhe të vetmin komision që ka opozita, të vetmin komision hetimor, se vetëm ky ka mbetur.